Trener, e di që urime ke marrë të shumta deri tash. Por kush ka qenë një nga urimet ose mesazhet që nuk është se e ke pritur, por që është i në qoftë i njohur publikisht në publikun tonë të gjerë? Po është kryetari i federatës zakonisht që me thirrë dhe me jep emocion në stilin e tij që si e uron. Gjithashtu ka me ka uruar që nuk e kam prit edhe nga Elver Idrizi dhe nga Ismet Krasniqi i Kokut. Pra, por edhe nga Elver Idrizaj ka pasur urime. Po. Që po, por Elver nga Idrizi me thërras që kem bashkëpunim të mirë dhe ai ka qenë që me ka thirrë dhe me ka uruar. Por nga institucionet qeveritare apo janë të merr me parti këta? Jo, veç e kam po në Facebook që kanë uruar edhe ministri dhe zëvendës ministrja, edhe drejtoresha, falë se pas në harru drejtoreshën Afedita Fazliu, e cila me ka uruar dhe me ka përshëndet, se për pak e harrova. Është vetëm Afedita Fazliu e cila me ka uruar drejtpërdrejt.